Përshëndetje dhe mirë se keni ardhur në Diaspora TV në Zvicër. Unë jam Brikela Andrea dhe do t'ju informoj sot me të rejat e fundit dhe më të rëndësishme në fushën sociale, shoqërore, ekonomike dhe politike, si dhe atë të integracionit në Zvicër. A do të rimojë nëntori edhe një herë me muajin pa duhan në Zvicër? A e dini se nëse lini duhanin për një muaj, keni 5 herë më shumë gjasa të lini duhanin për gjithmonë? Lajmi i mirë është se nëntori do të ketë edicionin e dytë të muajit pa duhan. Edhe këtë vit, ju mund të regjistrojni falas në faqen e internetit www.muajsantabak.ch. Më pas, do të merë një gamë të tërë mbështetje gjatë 10 ditëve të përgatitjes në tetor, dhe më pas, gjatë gjithë nëntorit. Si funksionon kjo? Ideja është e thjeshtë, duan pirësit e lënë së bashku dhe motivojnë njëri tjetrin në grupet në Facebook, duke ndarë përvojat, frikën, sukseset dhe motivimet e tyre me pjesëmarrësit e tjerë. Për më tepër, do të merrni mbështetje profesionale falas nga ekspert shëndetësor të cilët do t'ju hapin këshilla të personalizuara. Me pak fjalë, ju mbështeteni çdo ditë me këshillat më të mira për t'ju ndihmuar të kapërcëni sfidat e lënjes së duhanit, duke përfshirë një udhëzues praktik në formën e një ditari të personalizuar. Pra, nëse keni menduar të lini duhanin, nëntori mund të jetë koha për të filluar. Vizitoni www.muajin-tabak.ch për më shumë informacion. Të dashur dëgjues dhe shikues, ishin këto lajme dhe informacionet që kishin përgatitur për ditën e sotshme. Deri erës tjetër, miru dëgjofshim dhe miru pafshim.